E, qka bone? Hejtë sante. Vallaj heq bre? Jo bre, jo. Tu këshirë që të dishka? Ani Tu mirë. pëshu ka pa? A ki me shku sa naj ka? A ki naj ta kema naj punë? E, jo, ta kem s'kam sot, po me të kalëzua kom vendos me shku dhe i të mjeku sot. Sa? Për që ta edhe kom dhonë vetit lirë sot, shkrebe ti bajdo analiza, s'di bre, arbes, s'jam të një të shka mirë kone e fundit, e kam një qëfar likështimi, një qëfar këpucije, a jam ftof në esena. Për një ma? Jo, seriozisht jam të një vetin mirë. E për që ta thash, pëse mos me shku me mi bo dhe analiza. Pse sëm ke kalëzu më herët, atë vjedhon me ty? Po jo bre, mos e banë edhe shumë tragjike se nuk ka për me bo. Ti esh po du me shku me këshir vetin. Se një zote di kur jam konë herën e fundit. Edhe s'jam të një mirë për që ta. Ani, pra, shko. Veç kalëzëm qka po të thot, ani. Edhe mos shka tjetër konë, hajde në shpe me Babet madhe se valla e loj krejt nuk shke heq. Në këta që e kum vendos me shku, s'kam ku me shku që të rekonën e. Për aty vit direkt, këto edhe mas ne e shofmi. Qështu të do me shku a qka? Jo, be qështu. Jo se dhe ftof që është veshin e se. Po, dhe që ata ftofësh. Hajde qka vesho? Atë sa ko... A, po, e di, okej. Përshëndetje. Mirë, faleminderit. Nëni. Doktor, ku marrë për një sfar haldi, po... Kone e funit s'jam të një vetin mirë të qka. E kam një shfar lodhe, një shfar... Mushtije në shpirt, e kam... Anaj punë imuniteti, a mos jam ftof të qka... A punë e stresit, angazhimeva, s'di që shme ta... Ja, me që djalli i ri, mo anku nuk banë, po... Ju ka marrë puna për para, më duket. S'di, mirë me jam konë, mirë, kurën s'kum pas ankesat, probleme, po... Qka dhe thamë, ja ka njësa dhe me bo me rakon. Herën e fundit, kur ke bo analiza? Valajve, doktor, me 2 vjeta, 3, s'di. Qka dhe thamë, s'kum pas nevoj. S'kum pas nevoj se mirë jam konë. Po, ju ka morë juve e kajta për para, më duket. Ju të rritë veç mas biznisit po bëni. Nuk o prepore atë gjithë shka? Qka për thonë, se kom pas nevojshme se mirë jam konë, shnosh jam konë, krejt. A më kupton? Të paktën ti dosh me ditë që analizat njëherë në 6 muaj do të mi bo. Shkencarisht në regull, po kur e sheh vetin se edhe haram bile se ki mjek. A më kupton? Po shqyqir që kemi apet edhe në këtë raste, bërse që nuk është vonë. Po jo ti shumë mirë ke bo që ke ardhë, nështë pak e vënu, po... Jo, qka po thamë, si do mos të funit, shumë ma shumë është të më ranu gjendje. Në regull, është mirë tash... Edhe vullneti punës, edhe vullneti... Zdi qëshme ta përshkujtë. Po të kuptoj, se pak është lodhja, stresi, ngarkesa, mirë po... Ngushtin shpirt, kam. Tash për me ditë në ma konkretisht të gjona, i bojmë gjitha llojet analiza që i kemë këtu. Po, për atë edhe ku marrë. Edhe diku mrena gjysore nëse ke ku prit, nëse ju t'i dërgojna me email. Jo, pres se sot ja kam bërë vetit tjerë, veç më marrë për këtë punë. Në rregull, te dhoma numër 6 janë motrat aty ku ti marrin gjakun sa në tonë tash ja shkruaj raportin cilat llojet analiza kanë mi bë. Shumë faleminderit. Hajde të përshëndes. Presu mas këtu. U bo.
Enes, a ke pas ndonjë simptom tjetër pas lodhjes, jo vullnetit për punë në këto që më the më herët? O doktor, po jobe me ta thonë drejtën. Shumë mirë jam po. Me vullnet, me. Krejt në rregull jam po, doktor. Kur gjatë, më me thonë as kryes s'di, ku se moj men kur më ka. Po pos kësëm, hajde po thamë që një mujt e funit do me thonë. Dita ditës veç keqe ma keq. Hajde ja loj pësijës, ndështë pse kjo lodhje, pse kjo, pse... Enes, Por atë edhe u detyrova këtu. dëgjo, me keqardhje, do të më ta thonë që në bazë këtij raportit, që e kem këtu të analiza, prapë ne do të themi dyshojmë se është një lloj kanceri këtu, mirë po Kancer? lutna merë me qetësi, se jeta i ka këtu, sot më mirë nesër ma keq, prapë përmirësohet gjendja shëndeti. Në bazë këtij raportit kështu, janë këto, po presim edhe raportin final, na i bjen edhe që se për uni. Faleminderit nderuar. Enes, në këtu aparaturën e kemë moderne, që i bojmë analizat. Po. Raporti është edhe pej onkologët, sa i përket këtij lloji të kësaj sëmundje, në me urgjencë do t'i dërgojmë analizat edhe jashtë shtetit në Turqi ose në Itali, pa marrë parasysh. Kjo është një ta shpjegoj një lloj sëmundje e cila ndoshta mund të themi fati i jetës është asi soji, po pak mund të më thonë vonesa, ndoshta që momentin që ke po veten që je keq. Po dash marrë ndoshta një pak më herët me kohë që mos të shfaqet në këtë mos. Në bazë këtij rezultati mund të ki gjendjen tonë shumë të rëndune. Në bazë këtij raporti që kem, që sëmundja jote sot ka rëndu, sa ka përfshi organizmin tanë, ti ki 4 deri 6 javë jetë. O shtëpi e Zotit, i pata dhe i kam gjitha të mirat që ti mi ke dhënë, që ti i ke përgatit për mu. Asë një herë nuk isha falemderus, një herë ta vizitoj si shtëpi e Zotit.
por edhe këtë smundje e kam nga ti, o Zot. T'lutem, këto 40 ditë jetë që i kam. Ma prano pendimin, ja Rab, mi prano lutjet. Qenë që shumë i habitur mre djallë. Nuk jam i habitur. Por jam shumë i mërzit. Po jetojmë në një botë ku gëzimi dhe mërzia janë si motra me vëllau. Unë kam një mërzi më të madhe. Po sikur të thot ty, Aga Hoxh, mjeku se i ke vetëm edhe 40 ditë jetë. Pse aty pas ka thona? Po, Hoxh. Mendoj me ndonë. Po, shikyr që i kemi mjekt. Inshallah dhe Zoti i runë. Po, kur ke lind ti, asë një mjek nuk e ka di se kur lind, e asë për vdekjen. Kurse për vdekjen, mundet vetëm me paramendu, dikush, e jo me ditë. O, s'kemi lanë për analizë, pabo. Si mas krejt analizave, mu më thanë se ti ki kancer. Kancer. Nuk e di qysh i ke punt me namaz. Po, dëgjom shka po të thamë. Mera vdes edhe falo. E ta tregoj një gru e cila ka nevoj për ndihmë. Shko e ndihmoju asaj familje. Kuptohet nëse i ki kushte. Hoxh, falënderoj Zotit, kushtet i kam, jo se më kanë thonë ato që e kam jetën unë. Po, sa ketë jetë ajo gru ma ata fëmi, rrenet i kam të ndihmoj, edhe t'ju shqej. Si pas doktorit, që të pas ka thonë 40 ditë, e ke në hise ta ushqesh. Gjdo ditë sa ma shumë, ti ushqesh, ti je fitimtar.
O Allah, të lutëm unë dhe fëmijet e mi, si ku në ndryshoj gjendjen ky njeri i panjafshëm. Të lutëm, o Allah, jepi shëndet, ruaja familjen, jepja të mirat e kësaj bote, edhe botës tjetër. Ho, përshëndetje, doktor. O, përshëndetje. Si ka lut? A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Doktor, erdha shkurt, me të kallëzu drejtën, jo që jam nisë për këto, po mra rruga, po erdha me të vetë. A ndoshta është kom një mirë atëhere, apo am fave të 4 deri në 6 javë jetë, apo se 3 muaj o banë në doktorën në halat gjallë jam. Jo, është e vërtet që të kam thonë në 4 dhe 6 javë jetë, po jetëm me fasu. Vallai, Me shëndet, që shi me shëndet? Kur më mirë si më kom. Beso edhe më i ri kur më kom duke se që shtetë si kom pas. Shumë jetëm me fasu, veç edhe jam të gëzu shumë, që je ka që mirë me shëndet, po e bojmë edhe njerë analizat. Jo, bre, jo, vallai veç dashta me... Veç kemi me këshyr rezultatin. I bojnë. Hajde. I bojnë. Po shken, Dhe dhoma numër 6. jetë që po më trishton ke numërin 6, po hajde. Jam të ube fasua, kjo nuk është e mundër, a? Mos më thuj se prapë kesh në sen, se ty... Qysh janë? Jo, më po... rezultati i analizave është perfekt me, pa kur gjoj si një 16 vjeqar. Ebre, doktor. A për shef? Klutna, të regëm ku i e kohën jashtë vendit, apo ku i e shëru t'i kështu? Jo, vallaj, në vend tonë. Doktor, për shërimin tem, shkaktar është një grua me 2 fëmijë. Po, kush është aja grua të klutna të regëm se kem nevoj, kem pacienta që... Ajo gruje është që lutjet e asaj grujes dhe lutjet atën e fëmijëve nuk u ktheshin rrafsht. Vetëm ella me përshëndet, doktor, e vazh ditën e mirë. Kalofshi sa më mirë rastes jon, inshallah, kur mos pafsha mos nish. Ditën e mirë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Të nderuar shikues, njeriu në jetën e kësaj bote shpesh ballafaqohet me mundime,
me vështërsi të ndryshme dhe me sprova të ndryshme të cilën atë vazhdimisht e godosin. Pothuajse çdo njeri që jeton, frymon në këtë botë, pothuajse ka mu ballafaqur me këto vështërsi. Por ne si besimtar duhet ta kemi parasysh një gjë, të cilën Allahu subhanahu wa taala na ka thënë në Kur'an, ku Allahu i lartësuar thot: "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Me të vërtet pas vështërsisë vjen lehtësimi. Me të vërtet pas vështërsisë vjen lehtësimi. Nëse nolëm edhe meditojmë rreth këtyne dy ajeteve, ku Allahu i lartësuar na drejtohet që në kulmin e vështërsisë Allahu i lartësuar do ta sjell lehtësimin për ne. Andaj ne, kur të ballafaqohemi në jetën e kësaj bote me vështërsi, asesi duhet ta hupim shpresën tek Allahu subhanahu wa taala, nga se Allahu i lartësuar neve na ka premtuar që ka me ardh lehtësimi për ne. Në një ajet tjetër Allahu i lartësuar na u drejtohet me këto fjalë: "Ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salah, inna Allaha ma'as-sabirin." Allahu subhanahu wa taala thot: "O besimtar, kërkoni ndihmë tek Allahu me durim dhe me namaz, sepse me të vërtet Allahu është me të duruarit, me ata të cilët bojnë durim." Allahu i lartësuar na ka treguar dy elemente, të cilët ne, nëse ju përmbahemi në sprova të ndryshme, ne kena me i kalu lehtësisht ato. E para është në momentin të cilën goditemi me një sprovë të bëjmë durim dhe ta dim se ajo vetë se ka ardhur me caktim të Allahu subhanahu wa taala, dhe asgjë ndryshe s'kish pas me ndodh posa asajna që Allahu i lartësuar e ka shkruar. Dhe kjo e bën besimtarin të lehtësuar, duke e ditur se caktimi i Allahut është ai më i miri për të. Dhe patjetër që është caktimi i Allahut më i miri për të, nga se Allahu subhanahu wa taala është rregulluesi i qiellit dhe i tokës dhe çka mes tyre. Allahu subhanahu wa taala i ka rregulluar me urtësi precize gjithçka në horizont. Dhe a mendon, o vëllai i dashur dhe motër e nderuar, se Allahu subhanahu wa taala ty nëpërmjet një sprove ka dashur të rënoj? Asesi. Allahu i lartësuar nëpërmjet sprovës ty dëshiron të pastroj. Ty dëshiron të ngrit. Ty dëshiron të afroj tek vetja e tij. Andaj ti në momentin që goditesh ta pranosh atë si caktimi i Allahut dhe urtësinë, edhe pse ti nuk e di, Allahu subhanahu wa taala e di më së miri. Dhe kjo e bën që të ketë besimtari një qetësi në zemrën e tij dhe të ndjihet rahat shpirtërisht. Dhe namazi është kulmi i adhurimit. Namazi është adhurimi më i mirë që mund ta bëjë njeriu në jetën e kësaj bote, nga se e ka çdo ditë nga 5 herë në ditë mu taku me Allahun subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nuk i kum kriju njerëzit, nuk i kum kriju gjenët dhe njerëzit për asgjë përveç se të më adhurojnë. Pra qëllimi i krijimit është adhurimi, e nëpërmjet adhurimit ti edhe e fiton durimin, edhe bën durim në kohë të fatkeqësisë. Pastaj çka duhet kuptuar? Duhet kuptuar që plani i Allahut subhanahu wa taala është më i miri. Çfarë do që mendojmë ne për veten tonë, aja nuk është e duhura, sepse ne nuk e dim të ardhmen. E Allahu subhanahu wa taala e di të tashmen, e di të kaluarën dhe e di të ardhmen, se çka do të vjen dhe çka është më e dobishmja për neve. Pejgamberi alayhis salam na ka treguar, ku ka thënë: "Është çudi puna e besimtarit. Çdo sen që godet një sprovë është hajër për të. Po edhe nëse Allahu subhanahu wa taala i jep mirësi, është mirë për të, sepse ai e falenderon në kohë të mirësisë dhe falenderon atë, kurse në kohë të sprovës ai bën durim dhe fiton shpërblim tek Allahu subhanahu wa taala." Pastaj i dërguari Allahut alayhis salatu wassalam ka thënë në një hadith: ajo që ka caktuar Allahu për mua, patjetër që të ndodh, dhe unë jam i kënaqur me të. Por ajo që më ka ndodhur mua, patjetër që ka pas me ndodh, nga sepse atë Allahu e ka shkruar dhe unë jam i kënaqur me caktimin e tij. Dhe në fund, shikues të nderuar, duhet ta kemi parasysh se është e pamundur të ikim caktimit të Allahut azza wa jall. Andaj edhe duhet të jemi të lehtësuar me atë të cilën Allahu ka vendosur për ne, sepse ajo është më e mira.